Është morfologji. Fala, do Çka morfologji? Është pak më nxehtë. Sa është po? Është pak çe. Çka morfologji? Pak po më duket çfarë. Çka morfologji? Po fol çto belap dyqysh si me të mëjshmen. Çysh? Se po fol çto? Çka? Më fal, do më fal. Jo. Po në realitet ashtu jam unë. Jo. Shpjegoja pak morfologji. Po jo, s'di, ma fani kështu. Nuk fol bashkë, më fal. A bën aparatin? Ku e kam më mirë? A ki në gjep tjak në? Me vete nuk e kam. Okej. Kur e kisha në Edhe, kam qef me po të butë, ke, vish nervoz, Dëgjo, ju ka e di ku duhet jetë? fytyra. Ne do të Pastaj që kam qeshemi, fituar do unë, të qajmë, që është e do të krevati, përjetojmë gjërat ku më të mbrapa, bukura që s'ka ekzistojnë. mundësi tjetër, Ja, me ty, diku po, ja. tjetër. Po tjetër. Ka u besim. Jo, unë kam besim shumë Eliona! plot te vetvetja. Por në lojë Ose nuk kam shifte asken më. xhupi Po portokalli, tani është xhupi një periudha. portokalli e futam duke brenda. Po që xhupi portokalli sipër krevati mund të jetë dhe A ke thonë, as ke thonë. Ky edhe ky, aty kam dëgjuar që i thanë njëri tjetrit, po rend. Po ata pet janë shok. Janë kuadër lojës. Edhe ti nëse gabon, unë e kom i ti shfrytzu. Unë shka Kam ka thënë, boja, mos ke besim o te unë. Jo, mos ka pas kur. Jo, mos ke, as nuk kem. Kur, për fillimin s'ka pas besim. Jo. Në rregull. Besim ka rrjedhë vetë vetës po kam. Pse? Pse je emocionum. Po ti emocionum për gabim. Elon Musk ka thonë. Po ti, A di çka ka thonë Elon Musk? Po. Ka rrjedhë vetës ju tutna. Se si pas emocionet e bajnë po veprim. më fala, bën me thënë diçka. Ti aq shumë flet për ego, Çfarë të fola për ego? Tash kem të për besim. aq shumë flet për ego, ama ndonjëherë ti je vetë ti ego. Po se unë kam ego në shnosh. Jo, nuk Is this a face? Nuk je. Ku? Pse? Ço po ta? Po. Të lutem kontrolloje mikrofonin. A di pse nuk je? Hajde. Se vetë besimi plot që ke ndaj teje është që ke ego. Jo, mendon ti? Po. Okej. Po që ky Besoj vetë që besimi besojnë edhe plot, të tjerë që ky besojnë. vetë besimi plot më ka pru ku jam sot? Gabim e ke. Ajo duhet me pas edhe durim edhe besim, guxim gjitha. Shumë, sidomos Ama vetë durim. besimi me disa drona që të kanë ardhur ti po thu që Jo, vetë je ma šampion. për Big Brother s'ka më në Vetë vetë vetiu po thu Jo, që ma ke si, ego. o, a po nis për vetën. Te prum për do A më jo fjalë të që i Big thu. se më kanë ardhur drona. Po, te Unë kam vetë besim një sen. Po. Mo në men. Çka? Se pin Disa po ditës e te po. parë, Le, le, le. Dronat nuk 500.000 japin shqiptar. vetëbesim, po A motivim, kujton që 500.000 mendoj. shqiptar? Dojnë. Inshallah. di Edhe për unë jam shka? krenar që A rri di me për një shka? njeri që ka net me shumë artista të botës Jo, që jo, unë goma, e di pse ëndër. Çka tu ka kuqa? Po, Deri natën fal. ti se më votojnë më shqiptarët? Pse deri natën? A më vjen nati ty? Se Pse kam jam- i kam njerëzit e fortë, a Pse deri jam natën? turk unë? Po çka ki ti? A jam boshnjak? Po thash edhe unë? ne. A jam shqiptar? Unë thash, po çka ki natën? Mos ki dëgjuar edhe diçka ndonjë llaf Po t'kam tjetër, thonë mos herë, jam ti. edhe ne moje Pse men. kam inati? Moje men. Pse me të Po pas moje men edhe. Valla në lojë kam inati. Me dalë ti Po më mirë se inati unë. vetveten ki. Jo mu. Gom. Qysh? Inati pozitiv. Po, jo, se çë. Ama mos harro unë ku me të shfrytzush gjithçka O, si që ti të mund me gabon, shfrytzu. Unë ku me të I të shfrytzu. shfry, i të ura vet. Gom. Kush pse kam ra vet? Po e din. Gom. Pse kam ra Po vet? tani në zemra, e o intuicioni, po ç'është jeta, gom. Qysh? Po tani në zemra se tani ta Që nuk je djen në Jo, jo, nuk je e, ta nuk shoh je body djen. language, trupin, Më Fal, sy- a jemi ne, sy të a jemi ne bi 40 Kur vjet? s'kam po ma Një sekond. Kur A s'kam jemi po ma presion? Po. Po të kam të drejtë se 2 muaj, 1 muaj e gjysmë jam. Kur s'kam Po talo, a vlen me fol? Jo, tani? unë tash edhe. Hajde. Kur s'kam po ma nervoz? Okej. Ka kap një tut. Unë një sen jam të të vetë si shok. Po. A ki ti frikën me dal jashtë? Nishta? Ku? Pishtushi. Po se kanë më vra njerëz Po, nështë. ndaj, po të pys. Po. Veç pyetje, pyetje Po, ti. po, po, A po. mbaron e pyetje ti pse? Po. A ki frikën? Jo, pa Okej. absolut. Po shka ki këtë presion për me bo çmosin? Presion, kemi Po, çdo po, kushtu, sepse Go, go, pyetjet. Okej, Jo, që po ta të them? kushte. Ne jemi Ku të dhimt? A po ta them? Po. A Pse do i ka pse Po syt? vllat, ky as po lën me Jo, jo. fol, fal. Okej. A ke Po mundësi shka me t'u ki- përgjigj? Jo, po shka ki qitë presion? A bën me t'u përgjigj? A A po? unë përgjigj edhe ti vetëm. Patjetër. A mos shkurt, jo. Patjetër. A bën me ta thënë të përgjigjem? Të lutem, dëgjoj. Sigurisht që mbi 70 ditë, ti i ke vetëm 47 ditë, unë i kam 71 ditë, këta kanë 80 ditë. Po. Sigurisht që formohet një presion, mungesë, domethënë, ku me ditë si janë familje jashtë, gjitha karaktere, nuk e njoh njerëzit, sigurisht që formohet një presion. Po tash unë po Ja, t'jap ja, një pyetje pyetje. dytë, ja unë ty pyetje. Ja po, ta ti e dhave një, unë një tash. A ke më një me një, a po një me një. Okej, një pyetje dytë. A Me duhet ren, me qenë guys, ju lutem, unë jam me A ren, duhet me mos tani. qenë, a duhet me qenë një shembull? Më fal. Sa vjet je? Fol, s'du më Sa fol. vjet për je? vjet. A je 40? Po. Të Që nalta, po. 50 vjet, 50 vjet. Kam 40. A je baba e dikujt? Po. A jam baba e dikujt? A është no, baba, nona e dikujt? S'është ai. A ishim katër veta që ishim prindrit këtu? Tash jemi tre. Po. A duhet me dhonë një shembull? Po. Këtyneve tri, nëse gabojnë në këtyne i falit, po neve nuk i falit. Në katërt jo. Jo, vëlla. Këtu jo. Vëlla. A më ludo, ti pështine ti ka ja kupton logjikën. Po, po. Se ti s'ki sulmun kuadër të lojës, sulmon sa dush. Po, po kjo po thotë me thonë që ti prek në gjana që s'kan bëjnë me lojë. me shku që une, mu djersit, E sakt. S'kom, gjithë natën s'kom flajt, me shku me ja bo grujes, brapa ato fotografia. Pa t'ja nisësh ta? Pa ne duhet me qenë shumë. Ludo të ka shti? Po kjo e ka nisë. Bashkë ma e kena nisë. Na e kena nisë, po na e kena, në unë e po bo. Pasha zotë, po Prit pak, muni sa në shtu po vjen keq, prit pak. Po vjen keq, ama mos ke lujt. Prit, prit pak. Prit pak. Po zotë mos ke lujt. A e kum nisë unë ato? A kem kry marë? Më fal. Po, a vazhdo, a kem kry. Vazhdo, a kem kry. Një sekund. Vazhdo. A e kum, a e kum nisë? Po, Ludo, po kjo ka lun lojën e demaskimit me ty Po demaskimit, po, okej. Çfarë demaskimi, okej, kem kry, fal. A e kum nisë unë ato mi kthy mbrapa ti? Unë e kam nisë. Faleminderit shumë. Po, edhe e kam kry. A e djen, okay. unë e di, a ja çove ti më fal, më fal, unë jam shumë A më fal. Muj me prek edhe bukën, edhe çka du. Mos ke lujt. Që nuk ka Po sha zotë nuk ka pas kurrfar tendencë. Edhe unë ata di. Ato arroj. Unë kam pas tendencë. Ka nuk i shpreh as pak keqardhje, as nuk i dasht as me kërku falje për këtë edhe ti. Unë katër ditë i kum kërku. Pra jo. Më fal. I kam i kam çdo brapa. Më fal, sikur ka falje. Vetëm një sekond. A kam mundsi mu përgjigj? Pa tjetër, veç po të çka e kom një, jo çka keni A kam gajt mas teje katër ditë? Kur, mas A ma ke dhënë shanse? Jo. Faleminderit shumë. Okej. Amo Prime si ke kërku, Prime ke mujt me kallzu. Unë po foli për Prime çka kom A di pse, tash ta them pse. Se keni po. Sepse unë se kam po. Më sepse qëndroj. Se s'ka pas qëndrim. Që e ka nis pse e kërku edhe më thoj ke bravo, bravo, bravo. Mos kërko edhe burrnia nuk është mos me edhe nëse s'je faj. Wow, Ardit folti? Sepse ne s'jemi po. nën. Lidhje me? Më fal, ne s'jemi nën. I pas hup kontroll. Edhe me ditë çka do të thotë dhimbja. Pasha zotit të më. Nënat kanë më shumë dhimbje se një. A do do Labi çka ka do me thonë që cen është që ka reflektu sipas tij edhe e din gabimin që e ka bërë. Sikur se ka thënë, okay, është shumë inaxhor edhe don për me triumfu në lojë. S'ka ku kapet te loja, kapet te gjana që it doesn't make sense, po ka reflektu djali. Që se ka thonë para 2 milion vetëve në Prime, s'ka vlerë monesit kot. Ka, ka. Rran. Falja, kërko, falja mund të kërko edhe mas një vjete. Unë si, di se se ka bo me kryfat e tecë. Nëse të ka dek dikush, nëse nuk ka ardhë një shok mas një vjete, apet është, apet është, me ta shtosh kryen pranohet. A di pse? Der. Der. A, jo. A kupton? Në kodët lojës që Jo, jo. që ka bo kjo nuk ka fair. Kjo dosh me qësi burr, me thonë lut, unë kërkoj falje, miro ti me ta. Jo, ti më ka thonë... Se ki po? Burr, bravo, Që ta shone daja ta ka falë. Bash mram me boju këtë sen. Unë e kam dje me kërku falje. Më fal, unë e kam dje. Edhe unë se kam po, bo. Unë si kam fal. Bravo. Jo, se se kam bo me qëllim të keq, se kam bo me qëllim të keq. Jo. Unë jo, si kërkoj Jo, falje, se kam bo me qëllim të keq. Unë e kam thënë me tendenca Që se ki ka qitë vot, edhe fati mirë. Që se ka qitë kjo vot, unë i tham, du me mbrojt, edhe sot u sjell shumë, po më çudit, du me mbrojt, nuk e ka bo. Ata thash edhe ty. Çfarë bërë me qëllim Ata thash, ata thash që e ka bo. Si se ke bërë me qëllim keq? A është një veprim që Po. është një kujtim emocional i vajzës Po, s'e kam ditë sot çfarë emocional, nuk e kam ditë sot. Si se ke ditë? Ti ke Nuk e besoj për kukvën që nuk i keni që është e lidhur Okej, me vazhdojnë, vazhdo të pyetje tjetër, hajde. Tash unë pyetje tjetër. Tani më thoni se kam bërë me qëllim të keq. Qysh o mundshme? E marr e bëj kështu edhe se kam bërë me qëllim të keq. Jo e kam bërë për të për ta parë si duket me kokë poshtë. Ok, rregull. Vazhdojmë. Unë s'kërkoj falje. Nuk kam nevojë për faljen tënde, jo se e di që nuk e ndjen. Po vetëm të lutem të dëgjoj. Unë jam i drejtë. Okej, të pyetje. Qysh o mundshme se të ka hup komplet. Mungesë karakteri. Unë po çuditna, qysh o mundshme një person që i ka 300 këngë të shkrume. Po. Një karrierë kaq të fortë. Po. Kaq pak kreativitet. Vetëm kemi dëgju dhe pyetje po jap. Kaq pak kreativitet në jetë, se normal unë të shoh ty si kreativ si artist, me me nis një, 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 një debat si shtashti, na na dosh me kërku falje, o një vajzë, familje, bla. Qëto po çuditi, se te ti mo vlla vjen, po vjen keq, por që e di se unë e kuptoj jo, që funksionon. Edhe me dëgju edhe ti. Që funksionon truni, po. Ty ty të ka hup komplet kreativiteti, a di çka të vyn ty. Ti duhet me dalë një dy ditë jashtë, mi morë do informacione për marrë dhe pen loj. Po ti çfarë kreativiteti ke? E shef, unë do me përgjigj. Biznizit. Ky që ka reflektu, ka bo shumë. Vetëm kreativitet A ka mundësi mu të përgjigj? O shpendu. Si isha sot këtu mos jo kisha kreativitet. Fal, jo me tendencë. Met Gala. A se ka bo? Po, Met, po. Met Gala. Met Gala. E që shkohet Met Gala? Që shkohet Met Gala pa strategji? O, sa të më interesu ti hiç fare se ti je xheloze. A kja la me vazhdu? Xheloze. A do më të përgjigj? Hajde. Qysh o mos me më hup kaq kreativitetin ti? Fal. Si djali meçëm. A por me ta thon, a do më të përgjigj? Po. A e thu ti, a e thot shumica? Unë me, me veprimet e me fjalë çka e thosh. Fal, a e thu ti? Unë, unë, po. Jo shumica. Po fjalët e tua. Kjo është përgjigjja ime, domethënë nuk je shumica. Pyetje tjetër. Nuk është shumica kjo. Pyetje tjetër. Pyetje tjetër. Edhe s'kam po. Pyetje tjetër, pyetje tjetër. Mos kujto që unë jam shok me ato. Jo, pyetje tjetër. Na jemi kundërshtar. Pyetje tjetër. Vetëm unë. Pyetje tjetër. E shoh që pyetje tjetër. Po. Qysh o mundshme. A po unë tash më thotë se një me një duhet. Po, jo. Po tash 2 kilo ti unë një, ka më. Hajt edhe një ti jep, hajt. Qysh o mund me Labinot Rexha? Ë me pru veten. Këtë po. situatë, po. pa debate hiç, po. pa pyetje, pa përgjigje hiç, me, me i fut grop vetës për pikë badihava. Apet je individual, nuk është shumica. Nga, po, po Ti po të ashtu. Po, po, unë po ta them që këtë publiku jashtë, po. e din që ti më ki shfrytzu në maksimum, edhe ki shfrytzu këtë busa. Qysh mos me 42 vjeçar Po ta them diçka. Ka ka mundësi të lap të lutem pak respekt. Për çka, për kon? Njerëzit tentojnë të bëjnë diçka, po a realizohet, a s'realizohet, është te pjesa ime, te pjesa e personit tjetër. Të lutem pak respekt kur flisni se Unë vetëm të respektoj që sot je mënyra si flisni, mënyra si flisni, ti po ke çami një debat shumë ju nuk jeni më lojë. A në debat. A ju keni më bë Ma thuj, pse jam xheloz me ty? Kemi bë këtu një person, se më bën arushën as mos du me fol. E dim që ka një jetë për jashtë jo. Bigut. Po ka frikë, o vlla, ka frikë. Po, po që shtash në Met Gala. Pa nuk më intereson Met Gala. Met Gala ke shku si parukier, o vlla, nuk ke shku si aktor. Se labi maksimumi e tre javë jetë Do dalim nga këtu, kemi një jetë në Do me shku, s'ke shku si aktor. Po s'do me fol me ty. Gjithë Unë që kam në zemër të pas një aspiratë për të bërë parukier. Një njerëz ma ban një gru 48 vjeçare. Po. Ma ban arushën në katë small me mu. Po, sigurisht. Me mu s'du me fol. Po s'du me fol me ty. A kam drejt heshtje. Ani për voti fol në fol. La kur nuk e ndjen falje. Frikacak. Po ani frikacak. La fol. Flas me publikun, flas me këto, flas me ato. Me la për të fol jo ty. Du mendime. Po unë ta them je individual. Po të respektoj ty edhe gjithëve këtu, edhe po e kthem në pyetje tjetër. Një pyetje tjetër. Po të vazhdo, tani të jap pyetje. Si ka mundsi ti me shfrytzu dhe me ja premtu, me ja premtu po. një zonjushës po. me biciklet, po, ja kam premtu. edhe gjërat romantike, po, që me, unë e di ato, ta nuk e di, që gjërat romantike do ta keni, respekt, mos i shfrytëzosh ta momente, po, edhe pse jo, sepse ti je burr, më fal, ti je burr, më fal, mos e bo me sy. Jo, kush o kjo në mi thonë? Të lutem të flitet pak vërteta, se po flisni në emrin tim. Edhe besoj që edhe keqpërdorni situatën në emrin tim në kundërshtimin. Si ka mundësi ti ditën e parë? Në rast se keni pak respekt për mua si Alba, ti kur se ki tregu kësaj gjëre që je martu? Mos apo. A ke proba sa për tjetër. Jo, se ki tregu që është je martu. Strategjia. Labi, në rast se keni pak respekt për njerëzit tu, jo thjesht si lojë. Ti ki, domethënë ti, po. Ti edhe ti dy me më dhënë. E ki ofendu vetën? Po, jo ofendu jo. Këtë ka ditë sa familje. Kryesor vllavi ma me ditë sa familje. Jo, që vërtetën çka ka qenë muhabeti bicikletës? Po. Se nuk do të jetë më hapësira, se kështu është situata. Përgjigje me ty nuk kam. Bicikletës jam ul me ta, kam Labi, në momentin që po përdor emrin tim me mungesë respekti, me shpifje, të lutem lab, maksimumi do jesh edhe tre javë këtu. Që nesër e keni për orën 8, debati me mua. Ku i të shku me po DNA testin? A ka mundësi se po i flisja diçka Labi të lutem? Ludo, të lutem. Për atë, për atë, pa ty kemi ka. A ka mundësi ju lutem pak respekt se Alba s'dua të përfshihem debate. Kur ta kryj këtu, me kismet zotit, nëse ke mundësi me ardhë me mu, po. edhe besoj se Elion nuk na prish. Se i bëra unë një pyetje se po ma shmang? Për atë gjë që më ndodhi që unë e kryta ato gruaja ime. Jo, s'u kry ajo moti. S'u kry, jo, jo, s'u kry. Ti dyshon. Po Ludo, pa ke ti qaj njëjti që akuzojshe Labin se pja përdor qatë sen, se tash ti pja përdor mu senet hina në lojë. Ky ka ngel respekti te ty. Përdori, s'ka problem. O Ludo, nuk është ajo gjë. O Ludo, Labi, do të bëj një pyetje. Ky ka ngel respekti te ty. Sot po tu po dyshon. Ja, kam dyshu A ka mundësi të lutem? Ja, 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 kamera. Ju lutem, a ka mundësi? Jo vetëm ta kryj se të bëra pyetje. Nuk dyshoj çfarë ditë se bën dera test. A ka mundësi të lutem se ky është momenti. Je lojtar i dobët, shumicën e rasteve dhe pa kapacitet. Nëse ki dera test. Po tregoni kaq mungesë respekti kur unë i bëj këtë një pyetje. Dhe ky do të shmanget, nuk e kisha. Prit sekond, prit, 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 është një gjë shumë e mire. A po dera testin me doktorin, doktorin të Kosovës, ka one po. Shumë të madhe. Po. Jo, rritu Alba, dush me qenë po. dëshmitare. Ki thonë nëse dali unë, prit një sekond. Kur të përdorësh argumentet, mos e përdor më Albën. Se je duke tregu mungesë respekti për Albën. Amo me doktor të Kosovës. Je ti ai që thua. Kosovës. Po. Po si vjen ajo? Më fal. Jo, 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 stop, stop, stop. Pra. Ja, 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 Kosovë. Ja, ja, ajo unë e organizoj doktorin e Kosovës. Po ta sreta, o po ta. Jo, fare. Ama doktorin e Kosovës. Me. Unë organizoj të 100.000 euro. Stop, Nëse nuk del stop, deri jashtë. Amo doktor në Kosovë, po? Stop, Për i stop, jo, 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 stop, jo, jo, stop, që tu, stop, se stop, po të stop, vaja. Po, Ti 100.000 euro Po, më. ama në Kosovë unë organizoj. O, bëm be kishën. Kishën ama unë organizoj. Edhe fëmijët. Edhe fëmijët. Stop, Ama në Kosovë. Mos u nalni më kush nuk jam Jo, jo, s'është kjo më U mnal. shmange pyetjes time. Jo, jo, Labi, do ta- ta në rast se në ke Gjermani. respekt Do për ta Aldon kine si se njeri. nuk- Ama në Kosovë. Dhe Aldon që i the që do jesh këngëtar në dasmën time. Kosovë. Kosovë. Nuk mund të jesh këngëtar në dasmën time njëkohësisht që tregon mungesë respekti në mënyrën që tregon Labi. Dëgjoj, që ku jeni? Ti, edhe ti, dëgjoj. Dhe vjen keq për njeriu që po e tregon veten këta momente, për mungesën e respektit që po bën. Dhe e di shumë mirë që po i dëgjoj fjalët e mia. Te une. Ama në Kosovë me po testin. Ajo marrë në Kosovë. Zvicër. Ja Kosovë. Labi, mos harro që po ta shoh gjithë mungesën e respektit që po e tregon. Kosovë. Hajde dorën. Hajde dorën. Një sekond, vetëm. Mos harro që po e shoh të gjithë mungesën e respektit që po e tregon. Dhe mos e përdor më fjalën që do jesh këngëtar në dasmën e Albës. Po, Ku tregon respektin më maksimal të mungesës respektin për Albën. A e rregull? Rregull, A e bën be? Po, do na test. Jo, bën be. Po, shoh, jo s'ka nevojë, pesa. Ja, Jo, pre, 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 jo s'ka nevojë. Ja bën be. Jo, s'ka Ja bën be. nevojë, po be. Presun e presun. Hajde. Bën be. Jo s'ka nevojë. Jo me be. Jo, Jo, pre, kishe, pre. Ani kishe. Ja, po ja, ja, live, kamera. Ajo A e rregull? Rregull. U kry. Çfarë Vazhdo do të tash ti. Për mungesën e respektit që tregon, Tani Diana, bravo. për mungesën e respektit që tregon, që përdor emrin tim, shfrytëzon emrin e Albës për debatet e tuaja me Ludon ose me tjerët, mos më përmend më fjalën që don ti jesh këngëtar në dasmën time, se nuk mund unë të kem këngëtar në dasmën time një njeri Gjeje burrin një që herë? përloj Me ta luajtë, dhe bën mungesë respekti. Gjeje burrin se s'ta dikush. Të lutem Labi. Nuk e besoj se merr dikush. Edhe e di shumë mirë që kur dalim për Jo, jashta, inshallah e merr. A me, me këtë, më fal. e di shumë mirë që kur dalim për jashta, do jesh ti lap që do vish për mbrapa. Po, inshallah, po. Kur do dalim për jashta, Me këtë gjestë e që di bën, shumë mirë më që fal, ti u kry në njerëzit që i rregull. shan që i U kry në ofendon, rregull. Po kërkoj falje. Jeni ju që shani që ofendoni, që shkoni i ngjiteni personave që i shani dhe që i ofendoni. Cila? Lab, Unë nuk i gjitëm jeta të Big gjitha. Brother është edhe As nuk- 3 javë. as- më fal. Jeta për jashtë e Ama ke minimumi edhe realiteti është 30 më i vite. mirë. Ka mirë, Fal. po kjo e ka marrë vesh E, vonë. aty që që Ama si që, sinqeriteti dhe drejtësia dhe realiteti është më i mirë se ti që thu këto tre javë. Që keni rrajt ty edhe ky disa sende që i keni bë bashk, mi thën njerëzve që ka smut, ka shku nuk e di këtë, mi thën s'është e smute. Edhe mu kur kuptojnë tre, fal, nuk thash ty, Edhe ha. unë s'kam qenë e Më fal, smuta. nuk ta thash ty. Jam bo Po, pulla, ta thash pulla. tojza, hipotetikisht kur thojnë tre budoll, edhe ty të bëjnë budoll, me përmend vallai s'është e smute. Se më keni bë budoll, valla. Na Jo, jo, këto budall nuk bëhet kurkush. Qëre, mu manipulu munesh, ti bo budall? po nëse veç Po, menon budall? pak ma thellë, se sa Po, fjalë po, që po budall. thuhen, besoj që Vallai, gjithë secili unë mundet çaq me pa besoj të diçka njerëz, çaq jam naiv që për vetjes. tjetri- Jo si naiv hiç, Jo, jo, o shka jo, jemi. jo, Spiuni sa naiv. Unë edhe Klodin e besoj të fjalë kur për shoh bashkë. Okej, Sa vazhdo. sendet? Vazhdo. Unë besoj, merr ne- këshilla apo- për apo me. ne dëshka? Unë e them ato që i ndjej, Ai- ai thot, jo të pra jam naiv që besoj. A din se Edhe unë ty të besoj. A di se Dhe më të, nëse thot mu, Alondre, keqim. nëse ti më thu mu, Po. Me Se që po më ke bo kish. me Po dhimbje gjesë mesi se po sot. çu diçka të ka kop tensioni. meritoj. Jo, mërë vlla, une, une, une jam loj. Edhe Nuk ka loj, kop tensioni. unë jam Pse loj. s'ka kop tensioni? A di pse më ka kap tensioni? Pse Pse? pse i kam besu do sende. Çka të kam bo unë por se Edhe i kom A bo... kam zero i në kam piloje, bo- t'ja lojën Big I kam Brother. besu O, do shok, sende. o, shok. Jo, prit një sekond. O, I shok. kam besu do sende. O, shok. Edhe e kam hup veten, i kam ngrit do njerëz O tjerë. shok. Edhe nuk e lejoj. A bërë me vetë diçka. T'ja lo ma je Big Brother s'ki dal. Shka i tutut? Kush kush ka T'ja loje thënë që po këtu. dudna? Po çka të ka kop? Po çka të Po pas ta çka? çu unë ty natë e poshtë? T'ja loje Big Brother. Vetëm maje që të premtimin që e të bo. ata Se ki ki bo. hup. Qysh? Do më thënë ti thu që është Po djali jo, jam, po? a di çka ki po ti? A di po, A di çka ajde, ki po? po. Go, Mos u drejt. Jo, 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 jo. Jo. Që to maje se Se- burnia, dëgjoj, unë besoj që ti je burr. Po shumë. Edhe Ma je burr se i ti. fjalës. Shumë i burr. Ato Okej, një pyetje për ta qesë. Ato Fitove kua? 100 euro. Po i domethënë. fitoj, po. 100%. Po, do, po. Jo 100%. A unë e japë 1 milion. Qëre, Donjeta Ju këtë Morina. jam mini Rolex Donjeta t'ja blej. Morina i ka Që me i ke. 25 A bani pyetje? hektar, një A sekond. bani pyetje? 25 hektar, më falni vllau i madh që po e përdori këtë emër. 25 hektar vë. e ka, domethënë gjitha Biznes drejtat drejt. në të në në të reale, ç'është do të Noteriale. Domethënë, edhe me shit, edhe me ble. edhe unë, Nëse nuk është, jo, jo. Donjeta. Ama unë e organizoj. Me njerë dhe të shtëpia. Loderi këtu, maj. Dali, dali për, dali mos i shit, dali për Veç zotniu. organi... 100.000 euro Edhe në shtëpi. unë e tham, 100 mijë e jap, ama këtë do më kon në Kosovë Më fal. një doktor çka i besojmë na. Më fal, ku do ti? Po. Jo ti në Kosovë. Po ti Ja, thu, Kosovë, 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 ti Prishtinë. thu Amerikë, Kosovë, Amerikë, o Prishtinë, ku thot ky? Kosovë, Do më Okej. thënë, ti po thu, Po. prit një sekond. Po se Ti kam po dyshime, thu, kam më dyshime, fal, be, s'u Jo, po jo, ti se- tash, kam ti po thu dyshime. që e fëmiu është ime, po. Unë po, besoj. Do më thënë, nëse Po, nuk s'do me del- thonë cent, ta kishi Fal, bo ma meqë. Më fal, nëse, Se sa ti, prit se një sa- sekond, Po. nëse ti del që s'është jemi 100 mijë euro më. Po. Qysh për sa ditë? Por një minutë. A më jep? Pa e. Një milion, dhe shtëpia janë. Okej. Pas ke nevojë për Big Brother, o Lam? Rregull, Okej, një pyetje tjetër. Fitova. Fitove. Një pyetje tjetër, E apo, fitove. Një pyetje tjetër. A më baje. Po, po, Mos po. na Po, ne rrokanis bëjmë më një tre kokën tani. Çika, s'kam nevojë me besë, ta dhash dorën. Shiko, kam mirë. Preva pra. Ka preva, kam mirë. Mos ki, vinë advokatat. Na kena me advokata punë. Jo, këto advokata e kryjnë. 31 janar, edhe prejnë qëtë pjesë, edhe advokati ja me jep një shkrimin, advokati... Edhe jo një ADN, po mundësisht me bë 4, 5. Okej, go- Jo një ose mund me gabu aty. Një pyetje tjetër. Prezent, Një pyetje. zëri se japi une, Një pyetje hajde se nëse nuk Okej, vjen, një nuk ka pyetje tjetër. pare, i them hajde, edhe kam me marrë ato. A mush me kallzu Që, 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 kam me ardhë. A mush me kallzu në qaj foto që është pasan do me qatë sodar? Edhe njerë. Okej. Që po ta Goja? tregoj. Edhe njerë po ta tregoj. Okej. Po kam që me të nimu. Nuk ke nevojë kur që më ndihmu. Okej. Pa është zotë mos më ndihmu në këtë pikë. Okej. Diçka që jam i sigurt, jo 100%. Okej. Diçka që jam i sigurt që do vdes. Okej. A mush me kallzu që është Më ka do fal, që po? diçka që jam i sigurt që do vdes. Kot që unë ty të marrë me të mirë se ka caktimi, Zoti ka caktu. E diçka që jam i sigurt, Po. unë dha nuk kam ku me ik. Okej. Kallzu. A din, është Qaj foto që pasan do ta A bën me ta tregu për fillimit. A ke ku me dëgju 3 minuta deri 5? Dëgjoj janë 7 herë Pa deri që edhe tani. njerë të lutën. Keni Edhe po sodar. publiku që ashtu. Jo, jo, njerë shkojmë fotografia shtatzanie që ka qenë ajo. Po. Okej? Ajo, kur u kthy me ek që ai zotriu, Vesel Rexha, kushëriri i larg i imi, kur ka kërkuar që me, la- me ek fëmijën në Zvicër, se kjo ka qenë me pasaport që ka pas liberalizimi Serbia në atë kohë, okej? Edhe ka kërku, do të thënë me ek fëmijën në Zvicër. Zvicër ka thonë, momenti që kalon 2 muaj e gjysmë, nuk e di që është ligji, 2 muaj, nuk hiqet më fëmia. Ky i ka thënë s'është qënimi ai, franga është që ke, 12 javë. shko, 12 javë, jo 2 muaj gjysmë. 4 muaj e gjysmë, do të thënë ka qenë. Ti vetëm dëgjo, ti vetëm dëgjo, vazhdo. Edhe këto e ka thënë, shko në Serbi dhe unë ti qoj edhe paret, jam brapa teje. Kur ka mri kjo Serbi, ka thënë, a do me shku burti me 4, 4 muaj e gjysmë, 5 muaj? Po. Edhe i ka la, qa ka pas në, i ka lamru, vesel, kështu, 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 nuk mundet kjo. Ai mo nuk ka pranu, na ka shkrujt jo mu, po krejt Vesel Rexhe që ka pas 45 apo 150 veta apo 300 veta në, is- E ti në kjera Facebook, më fal, në Facebook, ajo i ka shkrujt krejt, krejt vesel, sepse ai u lavdu, e kam kushërinin njohtur këndon, s'këndon, u lavdu në emër tim. A kupton? Edhe brenda një ditëlindje që kom pa te ajo, edhe ai, tu, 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 e, një kënga është kënga ime që kanë lishu. Po. A kupton? Po, po, po. Edhe më thot mu, unë jam familjare e juj, jam shtatzane, me këto, me këto. Nuk kam as për doktor, as kur gjo. Nonën e kam sëmurte, E ti ja ki qu një qinor, a? Një sekond, be, një sekond. Tash ti vetëm dëgjo tani ti Të repliko. sodari, të sodari ka. Prit, ja, tani vim të, të, të Shumë deshja, interesant. nuk thire sodari. Dreshja. Deshja. Sa Desh ose, ose aksident. Sa Okej, interesant. tani. Që ka qenë puna? Po. Une kam darsma më shumë në Luginën e Preshevës, Bujanovcit, se që kam Kosovë edhe Shqipëri, Shqipëri mu me pas 2-3, edhe i kam premtu asaj, ku do që të jem tash, do vi të vizitoj personalisht. Okej. Ne kemi pas 3 apo 5 darsma rregullisht në Bujanovc, Preshevë, të ato fshatra. Edhe kemi fletë që atë natë më duket e bici. Edhe i them shokëve të mi, shokëve të mi, Bekim Allaqit, profesorin e nderuar, plus është në FSK punon, është uh, ushtarak muzik. Po, thonë, ka di muzika që ka orkestra, edhe është profesor Prizren, është orkestër kemi qenë, a? kemi kry shkollë muzikës bashkë, edhe, po, rregull, edhe Filoniti. Kemi shku me Audin tim, kemi shku deri atje. Na ka dërgu GPS, do më thënë, këtë lokacione kemi shku. Jemi taku në një restorant cili ka qenë me ujë diçka, ujë. Jemi taku, ajo ka nis, sigurisht që shoku im, kolegu Bekimi ka nënën boshnjake. Edhe e ka nis me fol sa bukur nena, nena kret, edhe e më ka tregu kret historien që shka ndodhë. Unë e kam tentu me fol me, me Veselin, derisa më ka shajt edhe familjarisht. Ka shajt mos u përzi më këtu, unë s'është ajo ku me ditë ka lujt striptease bar, ku me ditë me sa ka bo, s'është unë i kom thonë, ajde vetëm bone se djali, a është, a dëna bre bone be burr, se është gjina, nuk ka nënë këna. Unë me Që sherë ka gjina respektit... për djalin e djalin e e, armikut më të mojt, po? Kujna? Na, armik që kena. Më fal. Nëse, nëse ajo është Pyetja fëmia, jame, pyetja, nëse kam drejtë. është fëmia, nëse është fëmia, Pse po përzihet? më fal, nëse është fëmia i gjakut tim, do të thënë Rexha, Fëmia gjakut tim? po se kushëri është ai. Gjaku është në qoftë se je Kushëri është ai. Okej. Tani, nëse është ai, unë besoj që familja jonë në të jetë kush do është, fund fundi është njeri edhe ajo. Okej. Ha? Okej. Njeri edhe ajo, unë nuk besoj, na i kemi armikun më të madh serb. Bune, po ka për vete disa ka serb- mendimin ndryshe Ka aty. disa serb që sot kanë dalë. edhe kundër gjenocidit që kanë bo Kosovë. Unë kam mendimin ndryshe. Ka disa sërbë që kanë pranu edhe pavarësinë e Kosovës. Ka disa sërbë politikanë të Serbisë që janë sot edhe ministra të Kosovës, të cilët kanë pranu Kosovën. Thuj ata, thuj ata, s'ke nevojë. S'ke nevojë, s'ke nevojë më të famshëm. Tani unë nuk i thuj ata, unë që janë njerëz të mira. Hiç. Po janë njerëz të mirë. Hiç. Për rregull. Ku dëshmon? Çfarë var tash po? Jo kurrë s'kan me kanë njerëz të mirë ata. A po dëgjon bre, po dëgjon mu. Ata harroje. Mos e përmend njerëz të mirë. S'ka njerëz të mirë te ta. A ka mundësi të jemi tema po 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 do me marr jo, votat. Jo, jo vota, po në kur nuk jam me ta. E tani, a bën këta. A bën? Me Ademin, hajde. Lutna. Jo, unë jam me Skënderbeu, tani shkojmë tutje. Po nesër unë jam me Ademin. A kupton? Okej. Unë jam me Skënderbeu. Po Skënderbeu unë pak s'm ka ra me përjetu Skënderbeu, po unë jam më shumë Adem Jashari, sa ajo është Adem Jashari, Toni Mici. Po nesër unë Zahir Pajaziti, Agim Ramadani kështu me radhë. Okej. Unë kam ata tofër sa i ka kallzu rrugë, ja ka kallzu, ja ka kallzu vendin. A shkojmë tutje? Po. Ata ke shku ti ja ke çu 100 euro. Jo, 50 kam dhënë ata shok edhe unë 100. Fal, shpreje. Në çe pyetje pyetje dytë. Po. A 100 euro janë për sipas teje ndihmë? Fal, çka që ka thonë, kam nevojë për me bo ekzaminime, më barra në këna, edhe të lutem, për ke mundësi me... 100 euro, që se kjo pasa shku minimu. A ka mundësi me... U dosh me ia dhonë 1000 euro, jo 100 euro. Po s'kom pas valla, s'kam unë 1000 apo dikujna fukara Kosovës.